Eshta dimni nuk ushtroj kur për shkak se e kam një problem jetësor, e kam pejsi jam lejem qështu, une nardh fort. Njerë ma të mbërdhit se une nuk ka. Në Ulqin kom knu shumë gjatë. Jo mu lavdu, po tash po e flas pa modesti, jam prej këngëtarëve të parë që ja kom nisë në Ulqin me knu, edhe herë e parë kur jam shku, ja kom nisë më ulan deti, edhe kom pa shumë problem me fyt, e kom pa që më ulan dalin nuk guxon, me pi ftoft nuk pi kur, edhe që kjo problemi, do më thonë, dani pa tjetër duhet më adaptu, qysh më ka fali madhi zot, ftoft nuk guxoj as pak. As pak. Kur I këshyri këngëtar tjerë, nuk ja u kombinat, më vjen mirë, thom, të lumt këta. Nuk e kanë problem, pinë ftoft, lahen, kur fa cenzurë nuk ka. Dimnit, veshën hall dimnit, ha? Veshën dimnit, une si idiot, lona, bona, Po më duket andi, shkon në vetur 10 minuta dimnit ma herët për me ngro veturën, e ma ndej me shkutja, ma mund une me andim kom, jo problem, mirë po kjo nuk mundet me durut në zetit. Në shpe për shamu dimnit, une e boj shumë nxet. Këta thojnë, qikat e mija dhe andi thojnë, bab ti ashtë normali se bën nxet, e mund do këtë tamon është. Në fakt, që di sepse nëse nuk gaboj, Peja është një qytet i ftohtë. I ftohtë, po se e kemi bjeshke në Rrugovës, majtë e kemi këndej, në më thonë Rrugovën e kemi balë në balë, kënej ka të qanin onin e majtë, onin e djatë kënej, pej Radavc, Vrel, dhe një stok atje, dhe më thonë e kemi arin e mirë. Edhe një ambient, një atmosfere ma e ftoft se sa qytetet e tjera. E vërtet që mendoj që tëna është ftoft, po. E vërtet. Në cilin qytet bregdetar do të kishe lindë, Dan? Do të kishe jetu? Ku kishe pas qef, ndoshta nëse është i ngrohtë, do të kishe jetu në një vend? Ulqinin e du fort, dhe më thonë Ulqini nuk e ndroj për mu, Ulqini është Peja e dytë e jemja për shkak se e thash kom knu shumë gata atje edhe I du Ulqin akt, kam respekt për ta, më kanë përkram, kanë respektu çdo herë, normalja dhe unë ata. Dhe më thonë, nëse kisha pranu me jetu, po përveç Pejës nuk jetoj kurkone. Ta që anisa me volë me gramatikë, se kom princip. Në fakt, Dani, jo vetëm nëse bëhet shumë ftoft, vjen Peja dhe na vjen një atmosferë që shpondron koha, më bëhet shumë ftoft, cili do t'ishte, prandaj e pyeta një vend bregdetar që është pak më i ngrohtë, që është Ulqini, e tha. Ulqini, po, une rënoj që shumë vjetë në Belgjik, edhe... Gjithashtu një vend i ftohtë? është vend i ftohtë, po nuk kisha mujt me thonë do një vend bregdetar me kalu Brukselin. Me thonë, Brukseli është Peja, Brukseli, e vend në zetë deti Ulqini. Po, Brukseli nuk guxoj kurse si për shkak se jam shumë vjetë që rënoj atje edhe qështu. Dani,